Ne të referohemi një nga deklaratave, më të fundit ju keni dhe shumë deklarata, por nga më të fundit është kjo, kur thoni që bisedimet për teritorin që e Kosovën afër luftës, dhe i lidhni debatet e fundit për shkëmbimin e teritorisë me atë që ju e quni tendenca e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi që të jetë sa më larg gjykatës së posaçme. Pse mendoni ju kështu? Mendoj se dialogu, negociatat, bisedimet për të drejtat e qytetarëve, njerëzve, popujve, për nevojat e qytetarëve, njerëzve, popujve, janë në regjistrin e paqes. Mirë po, negociatat, dialogu, bisedimet për territoret, pazaret me këto, nuk janë në regjistrin e paqes, janë në regjistrin e luftës. Këtë e thëmë nga historia që di, por edhe nga përvoja kohëve të fundit në fqinësi. 4 vite, Tuđman dhe Milošević, udhëheqësi i Kroacisë dhe i Serbisë, kanë bërë negociata për territore në një dyzin takimesh dhe paralelisht trupat e tyre kanë luftuar në terren. Diskutimet me lapsa mbi harta të shpien drejt pozicionimeve në terren të forcave të armatosura. Sepse se cila pal përpiqet ta përmirësoj pozicionin në realitet për negociata më të dobishme. Kjo është pra problemi. Nuk janë përbrenda konceptit liberal të marrëdhënieve ndërkombëtare, ku besohet në disa vlera, si liria, bashkëpunimi, në i parim universal tjetër, e kështu me radhë, por janë përbrenda konceptit realist. Dhe ky është koncepti i cili gjithmonë ka përdorur Serbia. Serbia ka dy teza aksiomatike për fqinjët e saj rrotull. Njërin prej tyre e ka thënë lideri serbë të Bosnjës, që nëse ka ndonjë gjë që ajo do më shumë se Serbinë është veç Serbia. Dhe tjetra është aq e vjetër në Beograd sa që nuk i dihet autori. Ky i Bosnjës thoshte kështu: ne do të lodhemi të fundit. Me fjalë tjera, edhe bosnjakët, edhe kroatët, por edhe të tjerët, do të lodhen para nesh, dhe ne do të jemi fitimtarë në fund. Pra e fton popullin në qëndrueshmëri për projektin e Serbisë madhe. Dhe teza e dytë e Serbisë është kjo: çka është e imja, është e imja, çka është e jotja, është e negociueshme. Kjo është e regjistri i territoreve ku në fillim të shekullit 20 filluan kolonizimin e ish Jugoslavisë si kornizë të Serbisë madhe dhe thoshin ku është një Serb, është Serbisë. Në fund të shekullit 20 filluan luftrat për shkatrimin e Jugoslavisë sërish për hirë Serbisë madhe dhe thoshin ku është një varë Serb, është Serbisë. Dhe thonë Vushiqi, Dashiqi, Volinje, dhe njështë një janë qëtnik. Këta e njërës të cilët kanë ullhequr formacione ushtarake, policore, paramilitare, në forë 4 luftrat në Jugoslavi, dhe janë përgjegjës për krimet të se të janë bërë. Nuk luftuam ne me bosnjakët, asë ne me kratët, po gjithë ne luftuam kundër Serbisë. Dhe ne kemi një president i cili për nga profesion është historian, por i cili duke u përpjekur të harroj profesionin e ti, po dëshiron që i gjithë popullit të harroj historinë e vetë. Po ne këtë se bëjmë dot, sepse kjo nuk është një histori që du të analizojmë libra. Kjo nuk është një histori për cënë du të apyësim gjyshin. Këtë histori e kemi një kurën tonë, se të li prej nesh. Ne më bëjmë mendë. Shumica dërmuese e kriminelve nga Serbia që vran e dhunuan në Kosovë janë gjallësët dhe janë Serbi. Prandaj teza e presidentit për një marrëveshje historike të pajtimit të madh, unë besoj që është udhëhequr vetëm nga interesi i tij personal që të pajtohet me vuçicin se në base e kursen gjykata speciale. Unë nuk shoh absolutisht
kur far motivi të hequr nga interesi përgjithshëm. Por presidenti në vizitën e fundit që bëri në New York në pjesëmarrjen e tij në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara 73, Asamblenë 73 të Kombeve të Bashkuara, deklaroi se nuk përjashtojmë thotë përfshirjen e Bashkimit të Luvinës së Preshevës me Kosovën, pa dhënë ose pa humbur asnjë centimetër të territorit. Atëherë nëse ndodh kjo, pse duhet ta kundërshtojmë? Po, sigurisht që ne jemi për të bashkuar Kosovë lindore me Kosovën, por ne insistojmë në tërsin territoriale të Kosovës dhe në tërsin territoriale të Kosovës lindore. Sepse presidenti fillimisht ka thënë diçka tjetër. Kur nuk i ka ndezur, i ka ndruar fjalët për të pëlqyer në kohën kur rejtingun e ka minimal. Filloj me kompromis i dhëmshëm. Kjo është preja parë që ka përdorur në këtë ndërmarin e ti. Kompromis i dhëmshëm. Dhe ulësia në okëpë. Pra, e kryoj për shtypjen bukur të qartë, ndonë se të thëmë njërë implicite, se duhet japim teritor për ulësia në okëpë. Kompromis i dhëmshëm dhe ulësia në okëpë. Kur e pasë është shqiptarë dhe Kosovës, nuk qajnë fort kokën për ulësia në okëpë, sepse një ulësia ma shumë, nuk... Atëhere përdori një karam tjetër. Tha Lugina e Preshevës, sepse e din djeshmërin e shqiptarëve për këtë gjë. Shqiptarët e Preshevës me Dvegjës dhe Bujanovësit janë shtypur e diskriminuar e shfrytzuar. Por kjo ishte dy mandate kryeministrës, se dhe asnjë cent për asnjë projekt zhvillimor për ta. Edhe kur nuk e ngritin Brusel për 6 vjet temën e tyre. Ma qenë ka iluminuar një ditë në vitin 2018, vështirë e besueshme. Por, në mënyrë që ta bëjmë të kollajshme faljen e veriut të Kosovës, ai po orienton vëmendjen e qytetarëve drejt asaj që ai thotë se do të mund fitojmë, por nuk është fare në renditës. Ne besojmë që edhe korrigjim, edhe dhimbje nuk mund të ketë. Korrigjimi do të duhet jetë pëlqes, pëlqim, jo dhimbje. Korrigjimi i kufive duhet jetë në diçka që në levërdis neve, sepse korrigjim të gabuarën e dikurshme. E jo thuhet, korrigjim i kufive e këtë jetë kompromisi dhe më. Dashuri për martes. Nuk është e mundshme kjo, nuk është e mundshme kjo gjë. Prandaj, besoj edhe e ka kuptuar se këtu akrobacione nuk e bindën ka. Zoti Kurti, me ardhin e kryeministrit Paradina në krye të kryeministrisë dhe ardhin në pushtet, ndryshoi diçka tek kryeministri dhe tek qeverisja e tij. Ai demokracionin e pranoi, kur u bë një kundërshtar i idesë së korrektimit ose korrigjimit të asaj. Megjithatë ju përsëritni kundër edhe kryeministrit. Ai ka pozitën më të rëndësishme në Kosovë dhe nuk po ja del në përputhje me nevojat që kanë qytetarët, me premtimet që janë dhënë dikur, por përkundrazi është treguar i gatshëm që të shkel mbi gjithçka çfarë ka thënë e bërë dikur, vetëm edhe vetëm që të ngelet në atë karrigën e tij të premtimit. Mos harroni që është partia e pestë me deputet në Kuvendin e Republikës. Është logjikshme që kryeministri vije nga partia e parë, hajde dhe nga partia e dytë, ndoshta edhe nga e tretë, po nga e pestë është e përshëndetshëm. Dhe dobësia e tij po përkthehet në fuqi për presidentin. Në 20 vjetë karrierë politike, presidenti Kosovës kur nuk e ka pasur në mbështetjen më të ultë të qytetarët. Mirë po, pika më e fort e këti presidentit të dobet, është kryeministri i dobet. Dhe kjo është fatkeqësi për vendin tonë. Prej marrëveshjes që bëri me atë kriminalin serb në veri Radojčićin për koalicionin qeverisës, tek ministri Rikalo i bujqësis i cili doli se kishte maltretuar shqiptarë gjatë luftës në Kosovë, tek pushimet luksoze, kontrata e dëmshme
për faljen e çmyrit të Kosovës, tek rritja e pagës vetvetes, tek falja e borxheve në vlerë për 1 milion euro serbë në veri të Ibrit, e deri te kjo fryrja e listave me veteran të paqen. Besoj që për një vit kemi parë më shumë se sa që duhet, se zotri Haradinaj nuk është për atë pozitë që banë. Një mirë minutët e fundit e intervistës, e pytjet e pak si të shkurtra dhe pak për gjithu dhe shkurtra se duke koha nuk nga për në tonë, është pytja që pak kërkoni nga politika e Tiranës për atë këtyre qështë? Besoj që Tirana ka përgjegjësinë kryesore për shqiptarët jashtë Shqipërisë, me qenë se që të gjithë ne kontribuam aqë shumë për pavarësin e Shqipërisë dikur dhe mbetëm jashtësaj. Pra, Shqipëria sot është e papjot dhe ajo nuk do të duhej që të harroj këtë asnjëherë. Te korrigjimi kufive, së pari duhet korrigjuar aq shumë një kufi sa që duhet hequr fare. E kjo është kufiri midis Kosovës dhe Shqipërisë. Shumë marrëveshje bilaterale kanë bërë Prishtina me Tiranën, por nuk kanë krijuar mekanizmat për bashkët. Neve na nevojitet bashkimi ekonomik. Më shumë se sa liberalizimi i vizave në Kosovën e Shqipëri, na nevojitet liberalizimi i ekonomisë Kosovë-Shqipëri. Ta bëjmë një sistem elektroenergjetik, një sistem unik doganor e fiskal, ta kemi një TVSH, edhe të shohim se çka prodhon Shqipëria, çka prodhon Kosova, dhe ta shfrytëzojmë komplementaritetin tonë. Edhe Kosova me Shqipërinë kur bëhen bashkë, nuk bëhen në shtet i madh. Edhe me popullsi, edhe me territor, sa Danimarka. Dhe Shqipëria, përveç kësaj, do duhej të marrë rolin prijes në formimin e një aliance balkanike, Karshi, Serbisë, Rusisë. Në njërën anë me Kratët, në anën tjetër me Bulgarët, dhe gjithashtu me Sarajevën zyrtare, me Podgoricën zyrtare dhe me Shkupin zyrtare, Tirana, edhe Kosova, shqiptarët në përgjithësi, e kanë obligim historik dhe detyrë kombëtare që të angazhohen për një aliancë balkanike, me qenë se edhe më tej, Serbia vazhdon të jetë problemi kryesor i syve dhe i sësuar. Vimë, kur i flasim për Shqipërinë, në natyrisht dhe të flasim edhe për faktorin shqiptar për rreth Kosovës edhe për rreth Shqipërisë, shqiptar të Maqedonisë ose shqiptar të Malit të Zi. Edhe ata kanë ndikimit e tyre edhe, si në mos në Kosovë, kanë pas një ndikim të matë edhe gjatë luftës edhe pas luftës. Jemi tek referendumi. Dëmtoj referendumi apo është pozitive për Kosovën mos kalimi i referendumit prej faktorit shqiptarë kam fjallën dhe qënëse faktorit shqiptarë ishte dhe nga kryesorët dhe votoj plotësisht. Po, unë besoj që faktorit shqiptarë dhe të voton të edhe më shumë se kaqë. Sigur para prakish të udhëheqja politike shqiptare në Maqedoni ta kishte lidhur çështjen e referendumit edhe me ndonjë të drejtë të munguar të shqiptarëve. Me qëras do të shihej që jo vetëm po i mundësohet Maqedonisë që të avancojë në rrugën e integrimeve evropiane edhe të antarësimit në NATO, por njëkohësisht edhe shqiptarët në Maqedoni po e përmirësojnë pozitën e tyre. Besoj që ky është faktori i parë që ka munguar. Faktori i dytë që ka munguar është një lloj impenimi diplomatik i niveleve më të lartë të bashkimit evropian, por kryesisht ceremonial e mediatik. Edhe në rastin e Brexitit është dëshmuar që kur ka shumë trysni për të bërë një gjë, do të ketë rezistencë të shtuar ndaj saj. Pra, në njërën anë është dukur që ka një trysni të shtuar bashkimit evropian, ceremoniale, mediatike, konjunkturale, që në anën tjetër vetvetiu i neverit disa njerëz, të cilët mandej e bëjnë bojkotimin. Mendoj që
bindja e njerëzve për të votuar në referendum është dashur të shoqërohet shumë më tepër nëpërmjet angazhimit me qytetarë sesa nëpërmjet fotografive me politika. Dhe faktori tretë është neglizhenca që në përgjithësi perëndimi në Ballkan ja bën hegemonisë serbe edhe ruse. Kanë besuar që me rastin e ardhjes së Zajevit në pushtet në Maqedoni dhe me rastin e puçit të dështuar serboros atje ka përfunduar gjithçka. Në fakt është fituar betejë, por jo luftë. Dhe kjo është arsyeja pse referendumi nuk do të shkëlqejë. Sëndi ka është një skandale të tjetër, veç se të kemi edhe ke diaspora. Atyre, qëfar kërkoni ju nga diaspora? Diaspora ka rëmëtuar një rol të rëndësishëm në zhvillimet e fundit në Kosovë dhe vazhdimisht për çështjen e Kosovës dhe çështjen shqiptare. Dhe cili do të ishte mesazhi i Albin Kurtit drejtuar shqiptarëve të Amerikës? Çdo i treti qytetar i vendit tonë nuk është edhe banor. Margata është pjesë vitale e kombit shqiptar, por njëkohësisht është edhe faktor vendimtar në çështjen kombëtare. Sot jo vetëm punëtorët më të mëdhenj, por edhe studentët më të shquar, e akademikët më cilësor, e patriotët më të devotshëm i kemi jashtë vendit. Kështu që nuk di që të them, a jeni ju jashtë e ne brenda, apo ndoshta ju jeni brenda ne jemi jashtë. Sepse jo vetëm muskujt e klasës punëtore, por edhe zemra patriotike, edhe mendja e thellë, ndodhen jashtë atë dhe otë. Është domosdoshme që Kosova dhe Shqipëria ta bëjë një platformë për inkuadrimin aktiv të mërgatës në ekonomin vendëse dhe në politik bërjen, e jo vetëm mërgatën të shohim si burim të remitancave, të dërgesave të rregullat tek familjarët, e të cilat na e mirëmbajnë mbijetesën sociale. Mërgata jonë duhet të bëhet faktor ekonomik, dhe unë besoj që në përmjet saj kalon edhe një hov i ri i kombit shqiptar në Ballkanin në Evropë. Atyre së në një letë dhe veç që të falemderoj për këtë intervist, ishte e kënërsi që ishte pjesë e kësa intervistë në televizionin tonë, ju falemderoj. Edhe unë ju falemderoj shumë për mundësi që më datë dhe i përshëndes përzemërsisht të gjithë teleshikuesit tuaj. Për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alb TV USA, nga Prishtina, Behir Sina.